Më 11 gusht të vitit 1775, ekuipazhi anijes që merrej me gjuetin e balenave Herald vuri re diçka të çuditshme në ujrat e brigjeve të Grenlandës. Një anije madhe me tre direk me emrin Octavius, që shkëlqente në kontrast me akullin dhe borën, u lëviste në drejtim të tyre teksa në bord nuk duket se kishte asnjëri. I shoqëruar nga katër njerëz, kapiteni Warren hipi në anijen misterioze për të mësuar se çfarë kishte ndodhur. Ajo që pan i ngjan historive horror. 28 marinar të vdekur, të mbledhur kruspull njëri pas tjetrit për ta mbrojtur veten nga i ftohti. Po ashtu ata pan një grua dhe një fëmijë që kishin vdekur të përqafuar me njëri tjetrin dhe një marinar tjetër të ngrirë, që dukej se ishte përpjekur më kot të ndiste zjarin në kuvert. Në dhomën e kapitenit, u gjeti pajet kapiteni anijes, ende i ulur në tryezën e tij, duke shkruar radhët e fundit në ditarin e tij mbi atë udhëtim tragjik. Ato mbanin datën 11 nëntor 1762. Pra, ekuipazhi kishte vdekur prej 13 vjetësh. Megjithatë, aspekti më intrigues nga të gjitha ishte vendodhja e fundit e regjistruar e anijes, rreth 402 km në veri të vendit që sot njihet si Alask. Me sa duket Octavius kishte arritur të pamundurën, duke lundruar me sukses në përkalimin veri perëndimor gati një shekull përpara se këta të arrinin anijet e tjera. Dhe kishte bërë këtë pasi një rit të gjallë në bord, të paktën kështu thot legjenda. Por a ka ndonjë të vërtetë në këtë histori, apo është thjesht një histori tjetër me anije fantazm, si ajo e David Jones apo holandezit fluturues më parë, që tregoheshin për të friksuar të rinjt që të qëndronin larg detit mizor dhe kapriçoz? E vërteta është se me siguri që edhe kjo histori nuk është asgjë më shumë se sa një legjend. Referenca më e hershme mbi Octavius shfaqet rreth vitit 1828, më shumë se gjysmë shekulli pas bulimit të saj të supozuar për gazetën letrare amerikane The Ariel. Por mund të gjenden edhe versionet e mëparshme me anijen e riemërtuar Gloriana që udhëtonte nga kalimi veri perëndimor në detin Baltik. Ritregimet e mëvonshme e kanë pagzuar anijen me emrin Jenny, dhe pretendohet se tragjedia ndodhi në anën tjetër të planetit, edhe pse të gjitha detajet e tjera mbeten të njëjta. Pra, midis marinarve ka qarkulluar gjithmonë një histori me anije fantazma. Por magjepsia e njerëzve të shekujve të 19 dhe 20 pas anijeve fantazm nuk lindi nga askund. Dhe nga historia na vin të paktën një ose dy raste kur të ashtu quajturat anije fantazm rezultuan të ishin të vërteta. I till është edhe rasti i anijes HMS Terror. Edhe ajo u zhduk gjatë një kërkimi fatkeq për kalimin veri perëndimor, duke marrë me vete më shumë se 120 jetë njerëzish dhe anijen tjetër, HMS Erebus. Ndërsa detet e akullta ngrinë rreth anijeve, ato u bllokuan plotësisht në vend. Ekuipazhi e braktisi anijen me shpresën se do të udhëtonte më këmbë drejt jugut për të shpëtuar. Por me furnizimet ushqimore të pakta dhe me mijëra kilometra detin e ngrirë që kishin përpara, ata vdiqën që të gjithë. Misionet e mëvonshme të kërkimit gjetën vetëm skeletet dhe ditaret që regjistronin vdekjen e tyre. Fillimisht të dëmtuar nga moti i ashpër i Arktikut në vitin 1848, Erebus dhe Terror u bën objekt i njërit prej mistereve më të mëdha detare në botë deri në zbulimet e tyre përfundimtare, respektivisht në vitet 2014 dhe 2016. Ashtu si Octavius, anijet dukeshin si të ngrira në kohë. Ania Terror ishte në një gjendje aq të paprekur, saqë nëse do të shkëputej nga akulli, ajo ndoshta do të notonte pa problem, tha për CNN zëdhënësi i Fondacionit të Kërkimeve Arktike, Adrian Shimnovski. Pastaj është historia e S.S. Bajshimo, një anije fantazm, po për të cilën ka prova aktuale fotografike që e mbështesin rëfimin mbi të. Pas gati dy dekada shlundrimit të suksesshëm rreth oqeaneve të Arktikut, anija u bllokua në një stuhi në ishujt e kuajve të detit, jo shumë larg nga vendi ku Octavius supozohet se regjistroi vendodhjen e saj të fundit. Përsëri ekuipazhi dhe pasagjerët e braktisën anijen. Disa shkuan në Alaskë dhe Vancouver, ndërsa ca të tjerë dimëruan aty pranë
derisa Anija të ishte gati për të nisur sërish udhëtimin. Por në nëntor të ati viti, ndodhi një stuhi tjetër, dhe kur moti u përmirësua, Anija ishte zhdukur. Kapiteni dhe ekuipazhi supozuan se Anija ishte fundosur, por shumë shpejt ata morën lajmin se një gjuetar i nuk e kishte parë së bajshimo, sërish të mbushur në akull, afro 72 km në jug të kampit të tyre, thot Courtney Page, bashkëpunëtore e regjistrimit të koleksioneve në muzeun Manitoba. Ekuipazhi arriti të gjejë Anijen, mori çdo gjë që ende blente dhe e braktisi atë në akull. Por nga i vit edhe deri në vitin 1969, Anija pa ekuipazh do të shihej duke lundruar në përdetet e Arktikut të paktën 7 herë. Madje disa eksploratorë pretendojnë se kanë hipur në Anijen misterioze. S.S. Bajshimo nuk është parë më prej më shumë se 50 vitesh, por kjo nuk i ka penguar njerëzit që ta kërkojnë atë bashkë me rreth 4.000 anije të tjera që janë mbytur përgjatë bregut të Arktikut. Dhe ndërsa ajo ka shumë të ngjarë të ketë përfunduar si shumë të tjera para saj, në fund të oqeanit, një gjë është e sigurt se Anija Terror mund të rishfaqej pas gati 170 vitesh në thellësitë e akullta të detit dhe S.S. Bajshimo mund të ketë një shans të tillë.